Sundimi i gruas, komedia e kroatit Miro Gavranu ngjit në skenën e teatrit Petro Marko në Vlorë, ku u shoqërua gjatë gjithë kohës me duar trokitjen e publikut. Një mashkull i vërtet duhet ta bëjë re një femër të bukur. Ngjarjet zhvillohen brenda një shtëpie ku një grua në moshë të mesme e martuar me burrin e saj të dytë përjeton tmerrin e rikthimit nga burgu i ish-bashkëshortit. Ky i fundit pasi doli i pafajshëm dhe në mungesë të një strehe shkon të jetojë në banesën e ish-gruas dhe bashkëshortit të saj të ri. Por kjo situatë bëhet e papërballueshme për gruan, ndërkohë që dy burrat bëhen miq. Regjizorja kosovare Marigona Ferrati tregon emocionet pas shfaqjes. Mendoj se publiku e dha vlerësimin e duhur, do thotë gjithë ato duar trokitje dhe që shpeshherë edhe ndalnin në shfaqjen që ti duar trokisnin, mendoj që kjo më bëri të ndjehem shumë mirë. Të kënaqur me humorin dhe emocionet që përcollën tek publiku, edhe aktorët rrëfejnë për jetimin e tyre në skenë. Shfaqja ka qenë një punë jashtëzakonshme dhe shumë intensive. Edhe besoj që ju e patë dhe vetë që lodhja jonë mbase u vlerësuan nga publiku. Kjo ishte arritja më e madhe. Si është ndjerë publiku me ne, se ne u ndjem shumë mirë me publikun. Tani presim publikun. Sundimi i gruas do të vijojë të shfaqet në teatrin Petro Marko në Vlorë edhe për 3 ditë me radhë.